5 qëndrë. Ju e ka kota atë. Jam e domosdoshme. Është komplet sa zgmok. Ti ç'është kjo idiote? Se gjëse po bëj, do të çike ku çet. Ai Albano. Tash po. Tash je ti. Ai Albano ai. Ai siç mendoja fillim. Unë atë e di çfarë çaj kam? Ti je për vetë selektim të shëndetshëm. E më se je ti kështu ti. Bezdisi çik. Ti jo. Bezdis asnjëherë. Në fillim? Po. Jo. Ose po të qepë, qepësh me bukë me vete. Po, po, me bukë me vete, ashtu derisa të qëmë shpi. Ja, po, Jessica është gocë zgjuar, është gocë lexuar, është e dashur, është shumë e aftë në profesion e vetë. Pak e lënduar. Por, ka këtë që të duket, por në fakt. Është e gjitha pamja e parzmore. Është zgjedh vetë. Po, po, pa tjetër. Pa tjetër. Luma i që ka për ta morë. Ah, vdekësham për ty. Në fa! Shkërë me njëri me! Më që e qitë lepun vetë, ka lezet? Jo, jo, mu të zdo njëri që më ka njofë, më ka dashë. Kush më ka njofë ta mamë? Kush e ka pasat? Privilegjë të mëdhë. Po më ka dashë, unë gjithë që është njëri kam nga 10 vjetë e lartë. Se unë 26 jam 7. Dhe me të regu që të lehti edhe. Ko me farë steket të modë. Nuk të rizë dhe më shëtarë, se nuk të kuptojnë. Jo, jo, kam 10 vite shëshëri, se gjithë njërë që kam marë. Jo, jo. Jo, jo. 37 e lartë. Jo, jo, 30 e lartë i kam. 31 e lartë. E një kom më të mirë se vetë, ja. Më destishtë. Pas që vetë, ndryshim. Ndryshim nga ti që... Ju do jeni të mirë të dy vetëm që ose leni cigare. Pa, do të alim se zbën cigare. Cigare, s'kom pi në jenë dhe shumë s'kom pi tu. Edhe do e lejë prapë së të dhe. S'kom pi hiqë. Nëse kom problem, s'jam atë dikë të farë. Unë s'pi a fare, o... Edhe unë nëse nesër ka thonë që s'kemi budget për cigare, unë do jemë prapë shumë e lumë tërë. Pa, edhe. A së bëjmë kësë kryoj vërsti nda e zjeja. Pa, në ka është shku O, zotë i madhe dhe shoshnia, do... Pa, pa. Ti e kuptojnë që unë këshu flasë dhe në përdiqme në time? Prokrastinon, psikologi inverse, pa, pa, edhe gravitet. Pa, pa, pa. Êshtë rapirtil, ca. Po, këshu reptil. Reptil. Rapirtil. O, e këzoha, ke e qak mak? E kam marë në brëmë, se i morën dhe ma në bjenë. As ti se e një nga ta. Dhe i pesë më gjesit. E kanë marë? E nga disë, jo. Që marë në parë. Ja ku i ke Gjesin? Gjesin... Me diun... Gjesin kërkoj, po pas sukses. Ku i kam... Hele pak. I ku ke tjetër? Ku i prun robat. Me tjetër në shkon. Me tjetërin vjen. Zemra kur, së gënjen. Të thira. Të zemrë, pëse ti e then? A vësa shkon? Edhe shkon se e then. Disemë se e then, se e vrejnë turkoa sot. Pra nda jemi në kritë ma fëmurënë. Jena mësu me kotë mirë, tash i nga shqetësojnë gjonat. Bires dje po me ndoja, së ta kapi i shi i fuqishëm. E pra e, po, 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 të binde, ta freskon, të gjithën këtë. Dhe... Po, po, kryt, po, kryt, po, kryt, në zunë një sabohë. Pra dalim brirë, zekonisht. Ne do të bëjmë çfarë? Ekzam. Lodhe ja. Apo jo fortiu. Për mend të kokë. Deri kanë 6, po. Ashtu. Zbardhë apo jo? Po. A zgjidhet në hall botror? Deri pa gjysore më fjalë. Llafe mohabet, llafe mohabet, hajde. A ka fol kush për mua? Pa, a foli kush për na? Jo, për na. Klasën 2 vetë, atë tjetër gjë. Po sporria do të mos e po të rria. Dikush do flioj, kështu që thash. Më mirë shko fli Gjespolo, sa. O, a i zonë, edhe unë desha një qikë pak uj. Uj? Pa, është për se... A për dhe... Edhe hiqe uniformën. A qelë qa plastik? Jo, kështu uj, jo me gaz. Ka uj në marë. Hiqe dhe ato brek të bëqeli, qeke. Sa e lpuko kjo, dysi, dy veta flasin, njërë dhe gjojnë, në? Shku që të rrimë? Ore në gjoga... E qësë të vetë në dyve, rinjë kështë shumë. E di për qëra me lumë tërën. E di për qëra me lumë tërën. Se foli kjo dhe shumë, se dërti të shumë 100%. Unë jam e lumë tërën, jo se të kom njoftë vetë. Po se të ka njoftë gjithë Shqiptaria, qërë qunin në bëllje. Ardi qëmëshi. Së ti si të shpe këtë gërzim. Gërzim në darsën.
Po shqyqyr që pas kanë bo ma betë se po të rria, unë do ishin zënë. Sa nerva këtë ti? A e për qëkë mua, më se në fiksu dhe thore. Po të kisha nerva, unë të kisha nejtë, në më pësikon në radar, hiq. Dëshioj këtë javë, dërë se të vje prejmë dje si mërë në shje këtu. Një, dysh, tresh, fa. Po në tresh, sa veta fletin e sa një gjojnë. Ke tresh është më komod. Besoj një flet, dhe tresh është balans. Në më dhe, raport është një. Si raport. Si raport, një me dy. Një me dy do thush. Në plevit. E, më rëndë gjo, ka kështë për fletë shumë. Po. Duke se në... Po, po, në gjojnë. Duket se na gjetën çakmok. Ej, ka çakmok. Po ti nga yuri që s'pash Flori, pyeti. Ka çakmok e plevicës. Moj gjë. Thuaj aty në plevicës. Jo, vrash. Çfarë ta bëjmë atë me? Dhe jo, ndier, do t'ja thuash asaj në plevicë. Të? Pa, pa, pa. Çfarë ti? Do t'i thush, më shbën gjë, akull do ajo, më duket. Po, dhe Egzoni ka gjurin të intro. Sope? Sope. Sope. Nga dje, pa ndaj thash unë, këtu në tunë isha për të vdek, po ta bëja të. Egzoni është e i pari dje. Edhe doja me dalu në paja. Pash Egzoni thash të do. Kishte bebja me qefe dhe thash, po ja japë si mundësi më mirë, se shmere, mere, në moshatarimi, po ishte... Më doja të mërë të ajo, jo ti timen, Mi bërë që e mori, a? E mori, është vajzë me ambicje kështu. Zonim rëftinë. Kështë të ka bërë kështë. E këzoni, është këshu në korekt në biseda, se unë nuk e di... Mariana, a i është monster. A i thjeshtë nuk për të është të ndihë. Ti pësëj më ke njëmë, më jashtë më shumë se... Po, po, jo, okej, pa tjetër, po duke me nduar... Unë me të mërë vërë në sekonda, pa, pa, për 3 sekonda. Êshtë mështë, është unë, pa zërë. Më hiqë ma më bëj mjutë, dhe në tikë, të mërë si është të mpretë. Si, rëmë si uarë. Ka, këshu, gërtë fretë? A do të më vojë, një di. Mojë unë asë, pa ta morë, si është, pa ta thonë. Tjetëri shkon, e tjetëri vjen. Siklet, shumë siklet. Duhet je? Jo, jo, është. Di. A bine që mund jetë edhe? Jo, jo, jo. A, me falon të klipi. Ha? Të klipi. A do të mund? Që? Nusja i rifoj, nusja. Ajde, ekzon, pëse zrini me bami, fje mu abet, pre vla. E ka lodhë shumë dhe me. Një qakmak të kërës, në të gjohë kërën. Elbano, si kërë ka një këshu, jo dinitoz. Që një dinitoz? Që shë jo dinitoz? Së kërë burë dhe, veç si e kua pa fëllatë. Vetëm bazë. Veç shurë që kam. Një, i kam një por shurë. Po shurë që, po së shë vapë, së zagushi. Së shë këshu, uftotë, do me thërë, aha, në mjesë. Unë edhe kam fjetë. Po, mirë. Po, me shkurtra je, po. Zvodet me... A, mirë, po. Uh, i pas kje tre qërekshe. Shortsa. Ti quajnë të shortsa? Shkanë shkurtra. A, short, a, short. Albanu dhe ta ketë i... Shortsa, shortsa. Shortsa është nga anglishtja, është për shtatja. Se është kështu trilingual.